Mes ditën e së hënës, policia ndaloi dy persona lidhur me rënjën e çatisë së objektit të komunës së Prishtinës, nga e cila pësoi lëndime të rënda një 23 vjeçare. Megjithatë, ndaj tyre ende nuk është caktuar as seanca për caktimin e masës së sigurisë. Me urdhër të prokurorit është ndaluar personi me inicialet YJ, zyrtari i komunës së Prishtinës, për veprën penale keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar dhe BB për gjest si kompanisë punuese për vend punishten e kompanisë për veprën penale shkaktimi rrezikut të përgjithshëm. Brenda afatit ligjor, prokurori i shtetit do të paraqes kërkesë për caktimin e masës së sigurisë ndaj personave të lartcekur. Por, ATV kupton se njëri prej të dyshuarve, i cili është zyrtari i komunës, është Ilber Jashari, menaxher i kontratës për rinovimin e çatisë në vitin 2023. Sipas procedurave, menaxheri i kontratës zgjidhet nga vetë kryetari i komunës, që në këtë rast ishte përparim Roma, dhe pastaj merr konfirmimin nga drejtoria për investime kapitale. Ndërsa tjetri i ndaluar është Bexhet Baftjaraj, drejtor dhe pronar i kompanisë nga Suhareka në BT-ING, e cila kishte fituar tenderin me vlerë prej 380.000 eurosh. Dy të ndaluarit ishin të paqasëm për atë të vënë për koment, njësoj si që ishin edhe zyrtarët komunal të Prishtinës. Për të dy pritet që më së largu të mërkurën në mesditë, gjykata ta caktoi masën e sigurisë.